Një ditë e zakonshme për të duket e jashtëzakonshme për të tjerët. Çdo mëngjes, nga shtëpia e tij e deri tek ferma, Esat Kica bën rrugën me motocikletën e tij të bler 40 vite më parë. Nga një sportist i dalluar e inxhinieri elektroteknikës, tani 67 vjeçari, mban me shumë përkushtim rreth 150 krerë dhi, të cilat i dhurojnë kënaqësi të pa imagjinueshme. Na po e shohim këtu firmën tonë kupin e dhive, a na ka zënë pak se sa i ki, qysh ja keni nisë me u marrë me tu? Po, unë kam afërsisht rreth 140 dhi, dhe më thonë, dhi qëmshtore, natyrisht se ka ma shumë kështu si krerë, edhe afërsisht kemi afer 140 keca, dhe më thonë edhe. Ta është e fështirë më menë me tu? Pa, është e fështirë, është një punë vërtet pak e lodhshme, dhe duhet një kujdes pak ma të veçantë, sidomos tash kur është koha kur ato lindin, ose kur pjellin, është një kujdes vërtet që duhet mendaj të rënatën, sepse ka lindje të shpeshta dhe do më thonë, zakonisht ato lindin për një herë 10-15, kështu që është një kujdes për me që duhet me pas një kohë të veçantë dhe një dashuri tamam për to, sepse është një sakrificë, sepse ndo një herë ndodhë të rënatën me ndajt në shtalë për të kujdes për to. Edhe unë mere me to afer, është 25 vite, ose diçka pak më tepër. Është kjo një dashuri që është, që më thonë? Si kur, pasion se... Si pasion, kjo është edhe, Zoti ka kriju gjithë këtë natyrë, këtë bukuri, edhe kur Zoti ka kriju qiellin edhe tokën, natyrisht njeriun, pastaj edhe kafshët atëre, si që thotë edhe fjala e Zotit, thotë, të kujdesen për shtazët, për kafshët, edhe kjo është edhe si një obligim, por është edhe një dashuri e madhe për kafshët që kemi. Ti përmend që në fakt prej 25 vjet merresh kështu me dhitë. Qysh është krejt kjo përvojë? Kjo është... Ka pas momente të mira të tjera? Po, shumë e vërtet. Pa momente shumë të mira, po ka vërtet që ndonjëherë kam thonë si avlenë edhe është vërtet një sakrificë shumë e madhe. Si me thonë, unë kur kam fillu, nuk kam pas në do një eksperiencë, sepse jam i lindur edhe si familje, jam i nga qyteti PS, kështu që nuk kam pas edhe eksperiencë. Por dashuria që kam pas për kafshët, me ka shti që të këm gullin e to dhe në kultivimin e tyre, kështu që keme ardhë dhe rejtë në këtë ditë dhe sot shumë. E përmendi që ke pas momentit, që ja qa u kona e nështë që të ka menu, me lonë këtë punë, profesion, ma po, tani me u këthy nësta në diqka tjetër më merë? Po, unë me thonë drejten, unë si profesion, original, jam marrë me elektronikë, dhe me thonë jam inxhinier elektroteknikës. Edhe, por, njëherë kur kam qenë me dhi, edhe kur ka qenë një motë shumë i keqë, tonë e bjeshkë dhe kepeklenës. Po, bjeshtë e rrugovës. Po, janë shumë të mdhaja, edhe nga moti kesh dhitë jo në largu dhe ka pas bubullime dhe ka gjujtë të reja dhe jam lëndu dhe tu nga ambazive janë shpërnda dhe janë humbur. Kështu që këtu e në ato disa momente që për me ka sakrifica ndë njëherë që thush a ja vlen gjithë kjo. Por natyrisht, zakonisht si që thojnë edhe njerëzit lodhja harohet kurse nësia mbetet edhe kjo është. Po, ti bëj përmend që të zakonisht, dhe më thonë, gjithë punë e vetja a i ka ato vështirësit, po në fund, kur vjen përfundime, është ajo knatësia që të me gjithë harë. Po, është të vërtet, natyrisht, tash si do mos verët, kur tash kanë fillu edhe edhat murite, dhe më thonë verës, kur fillojmë edhe me përnda qumshtin, edhe kur njerëzit falimderohen për qumshtin, për diku i bon mirë për shëndetë, dhe kjo është ajo knasësia. Esat i tregon se dhia autoktone është ajo që më së shumti e kultivon ai. Se sa të shëndetshme janë produktet nga dhia, kemi dëgjuar mjaft shumë,
por fermeri nga Peja tregon se qumshti kësaj bagëtie është ai që ka vlerat ushqyese më të përafërta me qumshtin e nënës. Te ki, do më thonë, ka gjatë një periudhë që merresh me to, edhe këto produkte që janë zakonisht edhe djathi, po edhe qumshti prej dhis, janë shumë të lavdrume kështu për shëndet njeriut. Shumë, shumë e vërtet, jo vetëm që po thëmë unë, ose, por edhe shumë shkencëtare, do më thonë edhe mjekësia e preferon shpeshere edhe në media dhe në gazeta që të meret qumshti dhive, sepse është shumë qumshti mirë edhe është qumshti i cili është maj afërti qumshti të nënës, do më thonë, është edhe për fëmijë, edhe për të rritur, edhe për, sidomos për njerës që janë për diabetit, për smundjeve të ndryshme, është shumë i dobishëm. A ke pas në rast të kështu që e ka marrë në e kështë qumshtin edhe i ka bo shumë dobi, ka kërku vazhdimisht me ble? Po shumë, po kjo është ajo që me bën ma shumë me vazhdume, sepse unë kam pas raste kur ka qenë një grua që dhe ka pas një loj psoriaze dhe qumshti e ka shëru dhe ajo ka qenë shumë falimderuese dhe ka probu gjithë shka edhe asgjë nuk e ka shëru dhe më thonë, kjo është ajo që me bën të vazhdoj edhe ma të tjerë. Më umirë me... Më marë me të ako. Kjo është, në vërtet, kjo është edhe ushqim, edhe ilaqë, thonë edhe... Për gjithë shka. Për gjithë shka, po. Disha me ditë edhe këtë aspektin, se përmendëm që ka shumë veti shëruse qumshte. Tho ka interes me i bli produktet. Jëmë pak ma qëtrejta se produktet e tjera vëkovshve, shtëpjake, po sa ka interes për i publikut kështë? Oshtë të vërtet, unë me thonë drejtë, unë për veti po flasë. Unë asë njëherë nuk kom pas problem për shqitjen e produkteve të qumshtit, asë të kecave, do më tonë janë shumë të kërkume, edhe shumë herë nuk arri i përcu nevojat e qështë. Se ki klientel janë kështu të zakonë? Klient edhe vinë, po, vinë edhe ka gjithë do ditë, adhe ma shumë e ma shumë, me duke që njerëzit gjithë do ditë përkuptojnë atrancin e ushqimit naturale apo bio. Shëndat, shumë po, që është edhe ma i mirë për vetë. A ta? E kujdesi për këto kafsh, natyrisht që nuk është i lejtë. A i thot se brenda një dite bën diku deri 30 km në këmbë. Sa kem në këto, deri sa o bënum gati për intervjist, vazhdimisht këto lëveshën, ishën shumë që nuk më rëshin me një vend, kështu si bakti, ndryshe prej lëve që i në amësume, po deleve. Naturisht. Po, vazhdimisht për lëveshën. Ta e kejtë fështirë kështu për kur dalin me kulot më merë me to? Po, është e vërtet që ne tash pak po përpichemi që këto të përqendronë këtu, por zakonisht në një dritim në shkojmë, në një dritim shkojmë afer 15 km. 30 km brenda ditës? Po, është sepse dhija shkon hulumton edhe ajo nuk kanë gjithë shka. Dhe më thonë e zgjidh vetëm ato që ka është me preferushme. Pra ndaj ajo të në të hecë, për shemë të krasi me djelë të në ljopë që kanë, për shemë. Po. Apo më në shme e të shme 30 km me ju nga për në mas? Po, më falë në dru zotit për shëndetit. Do shta edhe puna me ka bo ashtu edhe me përcon, duke dalë që dhe ditë me to, të edhe kondicionë dhe. Po, po rrasë që këmë dhe që që kanë hupë shumë kilogram, jenë shërupi diabetit, për shkak që ti aktivitetit duke u marë me bakë ti. Po, natyrisht është janë është natyra, është qëtësia, është paqja që thojnë paqja është edhe me Zotin edhe me natyren, është ma relax, është të vërtet, nështë ta fizikisht mund të lodhëm pak ma shumë, po shtu jemi shumë atë që. Në poshtë që ti e ki firme në poshtë, kësha doshtë pak me na fulli dhe për kitë pjesën, se sa jënë të përmbush në ato kërkesat e një barjo në Kosovë? Më krejtë sështë njerëzve që mirën me bujtësi. Në fondë vërtete, nuk kur kam fillu, nuk kemi pas fare do një ndihmes. Por, duhet të pranoj edhe t'i falemderoj qeverit. Në më thonë, edhe... Paraprake? Edhe paraprake, por edhe kjo. Natyrisht edhe kësa i falemderojmë që tashmëve që ka rritë subvencionet për dhi. Kjo është një inkurajim që ne të vazhdojmë. Ne nuk mund t'i zgjedhim gjitha problemet me subvencione, por
është dobishme dhe është mirë që ne na stimulon edhe na ndihmon që të vazhdojmë me këto dhe është vërtet unë jam falënderues. Edhe pse natyrisht kemi gjithmonë nevoja më të mëdha edhe për të shtuar edhe për të rritur për shembull për të rritur objektin apo diçka tjetër, por me shtu numrin e me shtu numrin e dhive sepse ekziston dashuria ende për to. Që me rrit rendimentin më tepër nuk e di, ndoshta një ditë edhe qeveria ndoshta do të ndihmon. Nga një profesion krejtësisht tjetër në një bari, Esati tregon se cili profesion i dhuron më shumë kënaqësi. Kushu kona i që ti ka japë mësimet e para në këtë zanot, me thonë? Nuk kam pas asë një eksperiencë lidhje me dhij, me thonë, unë jam me profesion të edhe mekanikë, kam reguluar video e kamera, këto kam marrë, kretë tjetën një marrë me elektronikë. Kështu që asë nuk kam pas lidhje, kështu për para, si familje me fshat, por thjesht nga dashuria që kam pas. Do më thonë vetë i këmë surë drejtë. Vetë i këmë surë, natyrisht ka pas vështërsi, edhe ka pas gabime në fillim, por me kohë njeri i mësën. Do më thonë, gjithmonë, kur njeri u diçka donë, a i arin. Në apërmanë, do më thonë një profesion tjetër që ke pas plus tashë me rëshme dhi, cilë është kështu ma i qetë dhe ma i mirë se së tjetëre? Ashtë shumë e vërtetë, do më thonë, e du edhe profesionin e parë që kam qenë si tërë mekanik edhe si jo marrë me elektronik gjatë kretjetës, dhe më thonë. Por kisha qenë ta shiri, pra e kisha zëllë, kisha për kisha marrë. Edhe pse natyrisht nuk, dhe më thonë, qështje materiale nuk kështë asë prafërsisht sigur me atë profesionin e parë që kam pasë, dhe pse nuk fitohet atë shumë, por në krasim kur fitoj për shambur këtë qëtësinë dhe shëndetin dhe kohën që kam që jam i lirë këtu, nuk krahasohet me asgjë. Ndjenja që të jepë? Po, ndjenja që më jepë, dashurin që kam, gëzimin që kam që vijë gjithë ditë në fermë edhe kur shohë për shambur edhat, për shambur kur lindin asë kur shtohën. Dhe kjo është gjithë dhe gënasi e kështu me pedirë. Për dikon do shta jo, po për mu po. Po, e pa ta pas një fermerë dhe më pa treku që kur të dalë një shpis, ose kur shka në ajo tëmë, në ajkon më rana ditës, masë që t'i kry në obligimet, i dhimën kur t'i lanë në shpe. Naturisht, po, kjo është... Ti dhe qatë shumë e... Kjo është edhe një problem edhe një obligim tjetër, që është pak e vështirë. Që të mime, posa? Për shambull mundet me ndodhë diçka në qytet, për shambull me pas ndo një dalsëm, apo ndo një festa, diçka. Unë s'muj me lëpu, se s'muj milion këto, e këto e në pjesat gjalla. Dojnë me pioj, dojnë me dalë. Thonë, këtë nësë ju interesën, nëse unë e kam me shku diku tjetra. Tha është pak, për me është sakrificë, por natyrisht që s'muj milion edhe rikë. Ka perfekcionuar kujdesin ndaj kësaj bagëtie, andaj ai edhe në të ardhmen synon vetëm zgjerimin e fermës. Cilat janë ato planet e tua tashme për fermën? E përmendë zgjerimin, a mendon më merë në shtë edhe me dele ose në ai lloj tjetër, apo veç me... Ne i kemi disa dele, i kemi një, dy, a tri, por besoj që unë jam, si që me thonë, jam i specializuar për dhi, edhe nëse bëj diçka atër, do të bëj diçka në shtimin e kopesë të dhive, edhe do të ashtoj ma shumë me dhi. Sepse edhe tereni është asisoja. Po, ma e përshtashme, ma e përshtashme. Për vojën e ki? Edhe për vojën, edhe ma te për i njohë, edhe kështu jemi lidhur, kështu bashkë ma te për me... Ajo që ka e bën më të veçantë rrëfimin e ti është dashuria që ka për vendlindjen. Më shumë se 67 pranvera kaloi në të njëjtin vend, e refuzoi të largohej edhe në periudhën e luftës. E ngjarjet e asaj kohe i përshtaten më së miri thënjes fat në fatkeqësi. Sot kur gjithë, dhe më thanë, jam të largu prej vendlindje aftyne dhe për e marrin edhe rrugën e mërgimit, po dhe për e lëshojnë për më shku në për qytetet ndryshme, të vazhdojnë me jetu ande aty ku ke lindur, edhe me kalu pjesën matë mirë tjetës që të ka metur në pensionim,
kështu pa gollë, më thonë. Qa ndjenja t'jap kjo? Po, është një mundësi vërtet e mirë dhe... Shiko, unë jam... I kuptoj të gjitha ta që ndoshta kanë shku. Ndoshta për një jetë më të mirë, apo edhe i falenderoj të gjitha tyre që ju ndalë jashtë. Edhe kanë punu, dhe më thonë, mërgjimtarët edhe kanë dimu Kosovën po. Për mu zhvillua dhe vërru. Por, unë për vete jam kategorikisht për me jetë me ndajtë këtu. Oshë një vendi mrekullushëm, edhe pse kam shëtit jashtë edhe kam pa. Por prapë se prapë, Kosovë është shumë e bukur edhe... Unë e duha shumë edhe javlen për me jetu këtu edhe... Ka mundësi, për shembul, me dasht, me punu, se të edhe mundit me punu edhe me fitu edhe me jetu një jetë solidet mirë. Për. Qka të lidhë ka të shumë me vendlinjën? Nuk e di, dashoria, natyra... Nuk e di, më duke që jam pjesë e gjithë këti vendit, do shta vendi ku jam rritur, ku jam zhvillu, ku jam martu, ku kam kriju familje, ma dhe gjithë historie e popullet shqiptarë, dhe kjo është me bënë krenarë për këtë vend edhe e dua shumë, natyrisht edhe kam dëshirë me punu edhe me japë kontributin për Kosovën, që vërtet se cili prej nesh mund të jetë diçka për vendin e vetë. Po kujtime, që shë ki në këtë vend? Se dashurin për e vrej, du më thonë që e ki shumë të madhe, edhe që me zdo kësht e ki për me jetu këto, më thme lëshu. Po në kështu kujtime, që atë kujtën? Po, është... Po që kanë qenë për shambull... Ma kujtove kohën për shambull gjatë luftës 1999. Ishte koha kur... U boaj egzodusi i gjithë Kosovarve edhe kur fillun një përzon njerëcit nga shtepit e tyre, një vrave, një pastrim etnik, klasik, dhe për mu ishin momentet e vështira edhe kur filluan të gjithë me dalje dhe me i, unë këmgullet të qëndroj këtu dhe ishte për mu e pa kuptin si është e mundër që mundë dikush me ardhë edhe me të përzon për i shpis tonë dhe për i vendlinjës tonë dhe. Edhe naturisht unë kam qëndruar për 12 ditë këtu edhe... Vetë, metë? Po, unë e veta vetë, sepse nuk e di... Dikush tha që është ma mirë, se unë duhet të them që unë kam 5 fëmijë dhe gruan. Edhe në atë kohë i kisha vajzat, 3 vajzat e mija që ishin moshës 15 vjeçare. Edhe unë e di që nga dashuria që isha i verbruar për këtë vend, harrova, por dikush më tha, ej, të lutëm, lej vajzat edhe gruan le të shkojnë. Basit ti e ka qëtrim edhe do, ka qëkur shumë Kosovën rri. Dhe i fali të të. Edhe kështu ndolli për i me, shkoj, por ma vone kam kuptuar që ishte e mirë. Sepse pastaj erdhen forcat paramilitare dhe ishin shumë të dhunshem edhe... A të bënë ty diçka? Me nëzi shpetova kokën e gjallë dhe Zoti deshti që vërtet... Të jem gjallë dhe sot, të shpetohëm nga... Qështë shpetohëm në ato momente, se tje që shumicën... Është vërtet, sepse unë isha në shtepin, në shtepin time, kur janë futur afer 10 paramilitarë, gjithë kanë qenë me mjekra, me automatikë, dhe kanë qenë shumë të dhunë, shumë duke i thy gjamat e dyrtë, dhe ishe... Edhe në atë moment, vërtet, fillova mu friksu, sepse ishte situatë e të mërshme. Por, në bas një momenti, pasi që ata erdhe në asë dhunë, kam pas një qenë të vogël e afer aty dhe dikush nga ty e qiloj me automatikat që janë ishte. Shumë i vogël, ishte i parezikshëm. Edhe unë mendova që ata me qelu në mu, isha shumë i friksuar. Në ato momente kërë të dëgju automatiku, ka ardhë një fqinje, duhet të them një fqinje sërbe, një fqinje një kojshi, një gru edhe ka ardhë duke qajtë edhe duke i lutur ata paramilitarë që... Me të shpëtu? Me më shpëtu ose me mblionë sepse... Ajo tha që kjo është një fqinje mirë, një fqinje ndershem edhe lejoni, ata kanë qenë shumë të ashpur me atë grua edhe kanë shajtë edhe kanë maltretu edhe ajo ka thonë. Po dhe buri im është si kur ju, dhe unë vetëm thjesht për duhe me, por ata ishin shumë të ashpër me ta, dhe kur shkoja me dova që është fundi. Në thonë, fqinja sirve, këtë ka shpëtu. Është e vërtet, është një fakt.
Atë karo mas lutës mu ta. Jo, nuk e kam pa kur ma atë grua. Se kam pas një herë edhe... Kështu që unë jem falëndërues natyrisht zdi Zotit apo asaj. Zotit edhe asaj, se këto përgjithësime ta përshaj, zdi nuk ka lidhë nacionaliteti, shpesh jo, jo, jo. Kër është njëri u i mirë. Është vërtet që ka pas raste të kundër, ta përshambull fëqinë, që kanë qenë shumë të ashpër, por ajo ka qenë shumë e mirë. Fatë mirësisht. Edhe duhet me tregu ajo që është vërtet. Edhe pastaj, pasi që ata e kanë për zonat gru, njëri prej aty në ushtarve ka thonë, pse po të mbron kjo grua, mëse ke pagu, për që po të mbron, të shi, së po mbron. Tregom të lutën, nëse ke pagu diçka për mbrojtje, unë do të lëshoj ty, po asti probleme, do të shkoj, do të i qërëj hesapet në tërë. Edhe, unë kanë thonë jo, nuk, që sashtë, vetë në thjeshtë nuk e di, tha ti, je njeri mirë që për të mbrona, ja? Nuk, sashtë nuk e di, që kanë thonë. Edhe, pastaj, pasi që me kanë goditur e grushtuar disa herë, atëherë, me kanë qitë prej shpisë, natyrisht kanë dalë, pa vesh, ashtu që shkam qenë dafë, më gati, ja, nësë kam mund të një thonë, po shkoj po veshna ose diçka, po marrë diçka prej shpisë. Atër prej këtuit, atër kam shku afër 40 km deri në Rozhajë dhe pastaj jam takuar me familjen në Shqipëri. Kujtime të hidhura, po me gjithati, pas ke qëndru një pjesë luftës edhe këtë, po. E ke përjetu. Po, natyrisht. Po fëminia jote në këtë vend, që shukon? Mire, ime është shumë e mire dhe shumë e bukur, nuk e di pse. Gjithmonë, jam rritur në për këto vende, dhe kurisht, sepse edhe në për këto kodra, si fillim, jam marrë. Edhe mi skitari, kështu që kam kalu shumë kohë edhe në për borë, në për këto livave, kodra, po shumë e. E ke pas të hobi dhe skime, edhe skitarin, na? po, e kam pas. Që shë e mësove në atë periudë? Natyrisht gjithë ne këtu në pej, për para ka pas shumë borë. Ma borë, po tash. Natyrisht tash është rregullu gjithçka, edhe kemi kodra siç peshimi këtu. Nuk ka pas ndërtimi, ka pas, domethënë, terrenet e bukura të skijimit. Kur pyetet për kujtimet, ai flet edhe për çmimet e fituara si një bodybuilder gjatë rinisë dhe të rrugtimin në këtë sport. Pas me këtë skim, kam qenë dhe gjithashtu një bodybuilderi pasionum dhe që shumë heret kam filluar me bodybuilding, qysh në moshën 15 qare. Qysh kanë qenë ato fillime për ty? Ato kanë qenë, duhet të them se është interesant, unë nuk isha një predispozit për të qenë një bodybuilder, sepse asë nuk isha figurë atletike, ose në një... Nuk isha përkundrit se ishë shumë i dobet fizikisht. Por dashuria që të ndryshoj vetë vetën, ishte që të dukem si kur disa bodybuilder në për fotografia të atërshme. Edhe natyrisht kjo ka qenë motivi. Edhe unë kam filluar, kam ushtruar, duke ushtruar, kam arritur, të ndryshoj fizikun tim, trupin edhe ma vonë, pastaj kom marrë dhe pjesë në. Në për gara. Ti ke edhe disa çmime që i ke fitu si bodybuilding, a na i të regon? Po, kështë? Po, është e vërtet në moshën shumë të redë, më thonë, 18-19 vjetë isha kampion i qytetit e Pejës. Atëher, e fitove me Pejën? Po, me Pejën, ishte gara e parë, atëherë, pastaj kam qenë disa herë kampion i Kosovës, pastaj kampion i Sërbisë dhe, këta dihune, ishë Jugoslavisë dhe kampion. Shumë gara, ka pas shumë revy në përgjithë shtetin e ishë Jugoslavisë. Po. Edhe ishte një sport që unë i përkushtova shumë edhe kam jap shumë nga kjo, sepse më dhe, ka filluar me 15 vjeçare dhe kam baru në moshën diku 27-28 vjeçare, si sportist aktiv. Sa ka qenë është ti në atë periudhë kur po i përmend ti, di do më thonë që në kanë në pushtim, për ty si një shqiptar kështu që me marë pjesë dhe me i thyë ato tabut, për shkak se nuk i e më konë shumë, do më thonë, shqiptar të afirmu në atë kuptimin atë arë, e më konë, si do mas një Kosovi, veç se element,
Kosova? Është shumë e vërtet, ka pas shumë gjëra që nuk kanë qenë të mira, që për shembull, por ndoshta edhe ajo ka qenë një motiv shtesë për të arritur për shembull rezultate edhe më të mira dhe më bë kampion ndoshta edhe pak për inat, po kupton. Kjo ka qenë një motiv shtesë që ne edhe pse shqiptar edhe shpesh herë ndoshta edhe pse janë bërë disa padrejtësi në sport, pikrisht për atë. Por, kur ki dashuri dhe kur ki vullnetet, gjithçka është e mundur për të i kaluar dhe për me arritë qëllimin. Ti kisha dosht me ditë ekipisa e bodybuilding edhe se gorat në atë periudhë që keni mbajtë. E përmende prej 15 deri në 27 vjeç, mosha, ka shku me mosha, po qyshin... Jo, për para, mire ki, tash është pak e një periudhë gjatë, atëre kur kam fushtru, unë ishte fillimi i këti sportit, më thonë, viteve 72, 1972, 73, 74, edhe ka vazhdu. Ishte shumë vështirë, ishim entuziast, dhe më thonë, nuk ishte ende, për shembull, ndonjë federat, në vërtet ne, si pionert të sportit me disa shokët mi, e formuan federatën e bodybuildingit atëherë, shkuam në për institucionet e ndryshme të PE-s, të Prishtinës dhe të Kosovës. Edhe pastaj u formu si federat, kështu që filluam ne të marrim aktivisht, u themeluan garat e Kosovës, e Kutadione, pastaj edhe garat e Vishë Jugoslavisë. Po, është, ka qenë shumë interesant. Atëherë ka qenë, nuk ka qenë me moshë, por ka qenë me peshë. Unë isha kampion në kategori deri me 70 kg. Kategorinë, do më thonë, edhe në Peja, edhe në Kosovë, edhe në Ishë Jugoslavi. Qëfar në gjenja t'ja krejt këtu kujtime, sot kur t'i në nëndë? Po, është mirë, unë besoj që sporti përveç asaj që na japë disa rezultate që mund të flasë për to, po është diçka që një sportist fisnikrohet gjatë ushtrimeve, gjatë garave, gjatë. Edhe mësohet në një mënyrë me qenë sa ma i ndershem, sa ma i drejt, edhe që rezultatet të arrihen, edhe nuk mund të arrihen pa një punë, të vendosën. Por ma preces, pa preces, po. Sa me ndonë që sëtë të si njës i kësa i fushët, sportet, është i zhvillum në Kosovë, nuk më po që ka shumë aktivitetet këti lujit? Po, jo, është, ne kemi ende këtu kampionatet është kosovare, dhe më thonë, dhe por tash është edhe kampionati mbarë kombëtar, dhe më thonë, Shqipëri. Gjithë ku janë treva shqiptare, dhe më thonë, bëhet edhe është një kampionat mjaft i fortë. A marrë pjesë e ale? Unë marrë shpeshere si, jo veç si shikus, edhe si refer, juri, refer, po. Edhe po, marrë pjesë edhe, disa herë edhe tash jam i dekoruar me disa dekorata nga Federata e Bodybuildingut, dhe më thonë nga kryetari i Federatës Bodybuildingut, si Esat Ljata, Sabri Dragusha, e tjerë që vërtet nuk kanë harruar meritat e disa bodybuilderve të vjetër. Qëfar dalim i shati mes këti sporti atëherë kërë e ke gjullu ti, edhe sot prasë një refer pjesë e jurisë? Shumë, por unë prapë se prapë në besë të ajo. Ne, kur kam filluar unë të ushtroj motoja këti sportit, ka qenë me qenë, dhe më thonë, i shëndetshëm, i fuqishëm, edhe një trup të bukur apo një trup harmonik. Dhe më thonë, to kanë qenë, dhe më thonë, dhe rëndë e parë ka qenë me qenë i shëndetshëm, me qenë i fuqishëm, edhe me pas një trup në harmoni. Trupi e harmoni që... Dhe më thonë, gjdo pjesë e trupit me qenë vitali këtu? Edhe vitali edhe me pas një proporcion. Dhe më thonë, mos me qenë për shambull vetëm dur të zhvillume, po kom të dopta, po diqka, por me qenë si një simetri. Dhe më thonë, kjo ka qenë, kjo është edhe kriteret e... Por tash edhe ka qenë shumë e rëndësishme me qenë i shëndetshme. Dhe më thonë, me qenë i fuqishëm. Por tash për më duke të marë shumë, po jepen me duke, me duke, edhe shëndeti, edhe fuqia është në rëndë. Po për kam jetët?
Po, edhe... Kur ke fillu te, qysh ka qenë? Mjetet kanë qenë shumë primitive, unë kam regulu vetë, për shembull kemi regulu me shufra metalit, me betonë dhe me... Ku të di unë, thjeshta, tash janë shumë moderne, janë shumë të mira, por qka është e keqe që nuk po më pëlqenë, është që njerëzit po përdorin mjetet stimulative, si ndo njëherë edhe për steroide, dhe ku të adi. Kështu që janë, për mendim temin, edhe pse disa e kundërshtojnë atë, është shumë e gabushme edhe nuk është e shëndetshme edhe koha po e tregon edhe shumë njerëz po vuajnë për shkak të marrjes së steroideve. Disa thonë tash nuk është e mundur me arrit një rezultat, por unë jam i bindur që mundet me arrit, natyrisht një kohë më të gjatë, sepse njerëzit po kanë dëshirë me arrit qëllimin ose më zhvillu sa më shpejt ose për një muaj, dy muaj, tre muaj. Por ajo një ditë po pagu një qmim, nuk është as pak e shëndetshme. Po. Kjo është qëllimi, prandaj kisha bua apel që të rive. Të merren me një ushqim po ma gjatë edhe për të pas një shëndet edhe një jetë më të gjatë. Sepse nuk jetohet vetëm kur i ki 25 vjetë a 30. Po jetë a vazhdojnë edhe 60-70 edhe është njaftë e bukur. Isati dhe dashuria e tij e pakushtëzuar për vendlindjen mbetën shembull i pashoq i atë dashurisë.